Për shëndetje, jemi në lëndër matematikë, e 2. Tema është njësit e kohës, ora, minuta, sekonda. Rikujtojmë mjetet matës e të kohës. Mjetet matës e të kohës janë ora, kalendari. Në këtë mësim, do të flasim për orën. Rikujtojmë pak fëmi, ora e parë, e kemi mësuar edhe në temat e kaluara ora e parë që është përdurur nga shëqëria njërzori ka qënë ora me djelë Njerëzit në atë kori e në nga pozicion i hies që bënd të djeli, gjatë lëvizjes të ti në orizont, ja pra një modeli orës me djelë, më pas u përdor ora me rërë. Vashdojmë, shëqëria njërzori vashdoj të zhvillohi dhe orë edhe më të sofistikuar apo ndërtonte. Kjo është e ndërtuar në një qytet. Pra, dikur fëmi, jo të gjitha këshin mundësi të këshin orën në përshpite tyre. Kështu që ndërtoheshin në përqëndrat e qyteteve, orët të mëdha, të cilat ishin të ledzushme nga të gjithë banorët. Një tjetër lojore, orë muri, e shikon një që farsili dhe sa uh, sa e kurua, sa e bukur është, tjetër kjo është orë me ingranaje, quhet. Tjetër orë, Orë të avoline, edhe kjo orë është me akrepa. Orë dore, por orë elektronike, shiko e ka të paracitur. Numri, orën, ju e një mësuar të shikoni këto orë fëmi, kudo? Në kompjutera, në telefona, në shpil në disa pajisje elektroshtëpjake, të këtë disa stofa, të mikrovala, dhe të këtë pajisjet të tjera. Beqdojmë ja dhe një orë tjetër elektronike. Kurse kjo është një orë muri, e shikon një fëmi, e vendosur në ambjente të një shtëpje, orë me akrepa, jo elektronike. Po mirë, vazhdojmë. Qëfar kemi të paracitu këtu? Boshti numerik, të cilin një e njithni shumë mirë. E shojmë si janë vendosur numrat, plus 5, pra ka përcim me nga 5 hapa. Gjdo ndarje e madhe, a, brënda boshtit numerik, ka 5 ndarje të vogla. Imaginoni fëmi si kur këtë bosht numerik i cili fillon nga 0 dhe i tek gjashtë djeta, ta sjelim në formë rumbullake, qëfar do të ndërtojmë në këtë mënyrë, shikojni pak. Qëfar ju sjelë në mëndje në mëndje kjo? Fushën e orës, ja pra bosht, i ndar 5 e nga 5 me nga 5 apsira, është të përdoror ose mund të akrasojme me atë ndarjen e numrave të minutave të orës brënda një aparati i cili shërbim për matjen e kos orës. janë pikërisht numrat e përdorura në bosht, ja dhe këtu, se cili prej këtyre numrave fëmi përfajtëson minutat. Nga 0 deri në 5 janë 5 hapsira, 5 minuta. 5 ka përcimet në boshtin tonë, bëjnë një paralelizën fëmi së bashku. Plus 5, 10 janë minuta. Plus 5, 15, minuta. Minuta i shtojmë pesë nga pesë dhe një sabim të gjashtë djeta ose ndryshe 0-0, sepse në gjashtë djetë minuta plotsojt një ore plot dhe fillon ora e re, ledzimi i orës në vazhdi. Tjetër, i shtojmë dhe numrat e orve, këto numrat të kuqe paraqecin orën, si thash fëmi, gjdoj gjashtë djetë minuta para një orë, po do të shojmë ma pasapi e akrepave. Ja dhe, mjetet e tjera ose elementet e tjerë përbërës të orës, janë akrepat. Kë është akrepi që nga të regon orën. Këtjetri, akrepi që nga të regon minutat, dhe i vogli ose i holri, akrepi që nga të regon sekondat. Kjo është një orë e plotë. Ne ha pasapi lezuam të gjithë elementet përbërës të orës. Pra, fëmi, si që patë, edhe ora është një mjetë matës i shkallëzuar. Jo ora elektronike, ora me akrepa. Element një mjetë matës i shkallëzuar, që do të thotë futet të kato mjetët matëse standarte. Përsëri një orë të paracitur. E ledzoj matës së bashku, ju kini mësuar pa ka shumë ledzimi e orës. Ajta përsëriti. sëriti. Akrepi orës është tek 2 shi. I minutave tek njëshi, po kjo apsirë sa tregon 5 minuta dhe i sekundave është fikste 12, atik 0, ja jo 0, 0. E ledzojmë sa na tregon kjo orë 2 e 5 minuta, ma fëmi, 2 orë e 5 minuta. Veshdojmë. Nëse akrepi i sekundave do bëj një rotullim të plotë pra gjashtë të sekunda, ja dhe rotullimi është paracitur me këtë vijin e kuqe, shikoni ku do vij akrepi minutave. Pas një rotullimi të plotë akrepi të sekundave, pra gjashtë të sekunda, akrepi i minutave do në alviz një shkallë. Nga 5-5 minuta që ishte, në shkoj tek 6 minutës. A të rëtemi se një minut ka 60 sekonda. Shikojmë lëvizjen e gripit të minutave dhe orës. Nëse akrepi minutave me gjurë blu do të bëjnë një rotullim të plotë, atere akripi orës do të nalëvizë një numër. Nga 2 e 5 do të nashkoj 3 e 5. Pra, filloj këtu akrepi minutave dhe bëri një rotullim të plotë 60 minuta. Pra, një orë është e barabartë me 60 minuta. Livizja e agrepave të orës bëhet nga e majta në të djathë dhe kjo livizje quhet livizja orar. Vëshdojmë. Kemi një orë. E lezojmë fëmijatë, akrepi orës dhe i minutave janë të dyja fikse 12 në fix, që do të thot, këtu fillon zero dhe këtu përfundojnë. Pra, nëse akrepin me minutave e kemi tek 12-ta, themi se ora është fix. Në këtë ras, shënon 12-t. Nëse do ishte ditë, kjo akrep, ose kjo ledzimore, do ishte 12-t. Nëse do ishte mesnatë, ledzimi do të ishte 24 ose 00. Se pikërish në këtë moment, fillon dita në vazhdim, 24 orëshi i ri. Por nuk është kjo qëllimi, dhe shikojmë në e akrepit të minutave, shojmë foto në vazhdim. 12 fëmija e ledzuar, shikojmë akrepi minutave nga 12-a, Në ka erdhur të këtëreshi. Ju uh, i kemi bërë ato drejtës e simetrisë të krethi, fëmi. Ju dini shumë mirë të ndani rethi në dy pjesë të barabarta, por edhe në katër pjesë të barabarta. Në këtë rast, nëse imaginoni ndarjen e rethi në katër pjesë të barabarta, a krepi minutave, sa pjesë ka bërë një qerek. Sa minuta, 15 minuta, i mati në bashkë, 5 minuta, plus 5, 10, plus 5, 15 minuta. Pra, nga 12 djeta deri të këtreshi, akrepi minutave në ka përshkryarë kohën prej 15 minutash. E shikoni sa pak ka lëvisur akrepi orës, i krasuar me pozicionin e më pashëm, por vazhdo në punon akrepi minutave. E shojmë në qëfar pozicion do të shkojja i. 12 e 15 është ledzimi. Shikojni tani a, nga të reshina ka kaluar të gjashta, edhe 15 minuta të tjera, është kjo që ku poshtë, po 2, 15 minutë sa minuta në bëjnë, 30, vjetë, gjusë më ore, sepse një orë ka 60 minuta, atër e shikojmë dhe me kujqe, një gjurë të kuqe, është plëtsuar një gjusë më rotulimi, që do të thotë gjusë më ore, 60 minuta përshdo më punon a krepi minutave. Shiko ku shkon. Ledzimi në këtë moment do ishte 12 e 30 minuta. Ja pra fëmi, 12 e 30 minuta e ditës. Shikojmë në pami për tjetër, përshdo më punon a krepi minutave dhe në ka shkuar të kënumri nëntë. është rritur dhe 15 minuta të tjera. Ja, kjo qerek ja këtu fëmi. Si thamë, qerek pjese, ishte 15 minuta, ose që i orës është 15 minuta. Gjusma e orës, 30 minuta. Këtu kemi tre pjesë nga një qërek, që ndryshe i themi tre qërek. Tre qëreku është 25 minuta. I ledzojmë bashkë, 15 një qërek. Plus 15 një qërek, 30. Plus 15 qëreku i tret, 25 minuta. Pra, akrepi minutave ka bërë një tre qere krotullimi. Ndryshe, 25 minuta. Në këtë moment, ora do letëzohet. 12 ose fëmi, si mund të letëzohet? Shikoj më pak akrepi në orës. është duke ju afruar një shit. Mund të themi 12 ose një pa një qerek ka një qerek, sepse është dhe kjo, qerekor që kjo pjesë sa këtu, të cilën duhet të apërshkrua i akrep, edhe 15 minuta të tjera, që të plotsojt një ore plot, 60 minuta, edhe njërë ledzimi në këtë rast, 12 e 25, ose një pa një qerek. Vashdojmë, e ka përfunduar një rotullim të plot, 60 minuta, është skuqur fusha, Shiko ku ka shkuar a krepi orës, fiks të njëshi. Në këtë orë, në këtë moment, themi fiks një, ose, 12 e, e mes ditës fëmi, pas 12 vjen, në 12 është fiks mes ditë, pas 12 vjen ora 13, dhe lecimi në këtë razë do ishte 13.00. Ja. U plotësua, një rotullim i plot i akrepave të minutave, i akrepi të minutave. Kalojmë një veprimtari një orë e madhe, po qëfar duham të shojmë në këtë rast? Fëmi, thashë që ora 12 ishte fix me zditë. Pas orës 12 të drekës, ora nuk ledzohet më një, dy, tre, jo, si e ledzuam aty 13.00, ja pra 13.00. Ora një pas, me, pas drekës është 13. 14, 15, 16, 17, dhe dhe me radhë, deri tek 24. 24 është të plëcuar një ditë natë e plotë. Në fëmi, pra e dim që një ditë natë ka 24 orë. Lecojmë orën në këtë rast, do të lecojmë në dy mënyra. Nëse do ishte paradite, ose nëse do ishte pas dite. E shoj, nëse do ishte para dite, akrepi orës është të këteta, nuk ka shkuar të kënënta. I minutave është i gjashta. Një gjus më rejti, pra ka përshkruar 30 minuta, si do shprejke mi fëmi, ora është 8 e 30 nëse do ishte para dite. Dhe nëse do ishte në bas dite, Ja dhe shkrimi me fjallë 8 e 30 minuta dhe nëse do ishte pas dite, ora do ledzohi, e shikojmë ledzimin pas dite, 20 e 30 minuta. Ja e shkruar me fjallë 20 e 30 minuta.